nga deputeta, analiste, shumë e shumë të tjerë, të cilët thonë se izolimi është i kushtueshëm dhe nuk bëhet me njëherë në fakt. Rruga më e mirë për ta bërë këtë është gjatë pranverës, mirë po, po ashtu është shumë e kushtueshme dhe në këtë kohë krize dhe me kushtet me të cilat jetojnë qytetarët e Kosovës, nuk është se është dhe aq e favorshme për shkak të kostos. E pikërisht, ne duam ta dim koston, se sa është kjo kosto e izolimit, si duhet bërë, kur duhet bërë, e shumë e shumë të tjera. Pikërisht kemi rritur këtu në studio një person që merret me izolimin, profesionist në këtë fushë. Pa bërë propozime kështu. Pa bërë propozime, kështu që shoh që tashmë e kemi gati dhe ta ftojmë më një herë në studio. Pranoj në fakt që tjetë me ne dhe të nga tregoj pak se si shkon kërpuna. Kështu që kemi shumë kënaqësi ta kemi këtu në studio, jeton Zeneli. Mirë se vjen. Jeton, në mëngjes, mirë se erdha. Përshëndetje, Jeton. Mersi që të kemi si fillove ditën fillimisht. Faleminderit. Po mirë, mirë. A u shtu puna prej dia jo? Po ja, punën e kena vazhdimisht së të njëjtë, po pak vitit 2022, pak me këto shtrajtimet, ka ndiku normal edhe të na si njerëz që punojnë edhe të njërëzit që e bërë në shdo fush. Sa vite kje që merin me këtë pun, pra me izolimin e shtëpive? Po tash vitin 2022 i bëj 16 vjetë. 16 vjetë? Po. Në të një periud shumë e gjatë kohore. Po, dhe më thonë punën e izolimit, termoizolimin edhe hidroizolimin e bojna, tash i bojna 16 vjetë. 16 vjetë. Në që se krasojmë ato fillimit e tua dhe tash, si kanë qënë kohërat më përpara? Para, letemi, 15 vjetëve ose 14 vjetëve, dhe si janë të një? Po, normala e fillimi pak i vështirë u konë edhe për njëve, ama tash, vitit 2022, me barazit me ato vitet e kalume, ka posë në dikem shumë, përshka kështë trajtimi më thmoj, avde. Mendojmë që... Pra është një situatë e cila ka ndiku në këtë rase edhe në çmimet e materialeve ndërtimore, cilat janë thënë se gjatë këtij viti janë rritë drastikisht 2 edhe 3 fish madje në disa pjesë, apo jo? Po. Ta marrim prej fillimit, në momentin që dikush kërkon të bëj izolimin e shtëpisë, sa i kushton në një shtëpi normali, nuk e di tash me përmasat si mund, si llogaritet kjo pjesë? Një shtëpi mesatare ndoshta në Kosovë, një madhësi mesatare. Metra katror, sa të ti kushtonte? Po në që se shkën me termoizolim, dikon del për metrë katëror 36 euro. Aden, po me hidroizolim mundet me lu adin diferencat 2 euro, aden, më thonë 34 euro, 35 euro. Nuk është pra në këshu, nëse bëm një logaritje, le themi një shpit fundi që e ke bërë, nuk e di sa metra katëror mund t'i ketë, po sa ka kushtuar? Po, para një ove këna fos një... Në komunën e Vështres, i ka pas dikon ofër 260 metra katëror, i ka dal dikon 16.000 euro. 16.000 euro? Izolimi për shpi? Izolimi për shpi. Okej, kjo dhe me thënë është një... Andikon izolimi me kursye në gjinë? Po, në qëpse bëhot me standart të shemën që shpënuhet edhe në Evropë, normal që edhe më për temperatura e monë më ngratë, po... Këto janë pak kushte që sëni përbalojnë gjithë koshëm, dhe në është punë e shmimit edhe atë ndikujnë të një edhe të ngruhja, dhe në. Saj, zakonisht, që shpunuhet në vërru këtë në Kosovë zbohët, përshka këtë kushteve, përshka këtë pagesëm, po mu ju pështot. Deri dikon. Nërko, a ka një regullë se kur duhet bëhet izolimi i shtëpive, dhe më thënë, qëfar periude, në periude kër është vjesht dimër, a mund bët izolimi, apo është kryesisht nga pranvera, kër edhe koha është më ngrote dhe ndoshta nuk ndikon kjo në atë lagështiren? Po, sa i përket punës,
Nuk do më thonë aja si është pranvir ose vjesht, po më rëndësi adin terenim do shmekon i teren, adin më shmekon lakshtin. Ato janë shemull që mund kryhen, po në që se ka lakshtin adin shka atëherë do shmeprit dhere sa të regulluhet, po dhe sa të thonë atë fak dhere sa. Pra në këtë periudhë sidomos kemi patur shira shumë, po prite që të vinë një kohë akoma më ftoftë edhe me shi, edhe borë pastaj, nuk është, le themi, këshillueshme për tu bërë ky izolim i shtëpisë, apo jo? Jo, tash java që veç e përfunduam, ka pasur normal shiovina, po nuk kem ujtë me dalë në punu. Tash të këshirëmi, po mendoj që po rregullohet edhe mundu me vazhdu të punën atë ku këna lama. Ndërkohë, përmendëm pak në fillim që në këtë kohë krize që jetëm dhe duke pasuar pastaj prej virusit, kriza e fundit, çmimet po rriten. Kërkesat e qytetarëve janë ulur, apo jo? A janë ulur edhe në kohë normale, apo vetëm në këtë kohë krize? Po jo, do më thonë vitin 2022, me barazit me vitin 2021, mendoj që nështë për 40% ka rëmjet, edhe të punës, edhe të kërkesave dhe... Nëse ndalemi një nga një tek materialit që i përdojni, sa janë rritë se cili për tyre në këtë ko, gjatë këti viti? Po, materialin që i përdojnë mina, nëse duhet, adhe mundu me full edhe me qmimit sakta, sa tash për momentin është? Po, pa tjetër. Kushtan 5,20 € për metrë katërër, dhe ma thamë një shtresë e izolimit. Shpijat, që ndërtuhen me termoizolim, dush me kënë 4 shtresat izolimit. 4 shtresat izolimit, mi barazit për metrë 4 orë, del një shumë që tash për momentin problem është për njerët mi përbalu. A mund të kaloj kjo shumë atër në 20.000 euro, për shembull? Po. Në përshëpit? Po, në përshëpit. Nëse bëm një logaritje të vogël, në basta edhe këshillës që ne ka dhënë ministra për të izoluar shtëpit për këtë dimër, dhe duhet njërzi që t'i kenë 15.000 e sipër, apo ja, për të bërta mamë si që duhet puna, liti. Po, mendoj, të thashe dhe pak ma heret, mi barazit shemon me Evropë, qysh përnuhet, ose qysh jenë kushtet ekonomikat, ose qysh që kam prej komune, pasu me santin dheri 20 santin, trashësia është dhe rëpullet. Këto, në Kosovë, nuk komune përshka këtë poga, se këto pogat në dhe shpedime dhe soja në avden. Do më thonë, në vitin që jem tash, puna izolimit o bo veç të ata njerës që jenë për i diasfore që nërë kanë investu në Kosovë. Me këta të kësëzë, ala. Po, sa ka qenë e vështirë edhe për juve, për me mbjetu gjatë këti vitit të mi ashtu, sepse është ullë puna, janë rritë shpimet, edhe normalisht kjo ndikon edhe në gjendin financiare të bizneseve si aj që drejtoni ju. Po, normal, ndikon, ka ndiku, të edhe të na si njerës, ose si krim këtë punë, me këshirë me vitet e kalume, po, do të një përbollë. Nuk e qarë bënë, apo ja, kalonë? Nuk kemë. Mirë, normalisht, ndërtimi një shtëpije kushton shumë izolimi po ashtu, dhe tani duket se vetëm diaspora në këtë rast një mënë. Familjet kosovare të cilët jetojnë e punën këtu, nuk kanë dhe një shansë, le themi, që ta bënë izolimin, ta mama shtu si që duhet me regula. Jo, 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 për këta njështë që jetojnë, ose që banojnë, ose që punojnë Kosovë, është të pamëndshme me kry një gjotë tjilë për shkak qmime shumë nolëta. E kupte, a ka nga ato që bëjnë kompromise për shumë në një material më cilësi të ullët, po që ju delë më lirë, a ka edhe nga këto raste? Po, ka edhe pëjtyne, po normal na si njerës që i punojnë atjetë punë, i preferojnë shemëll aja qa është normale, pra mas nej, dush me bo edhe lëshime përshkak se punët dhëtë më kry. Edhe dhëtë të mirë përshtatë në klasë dhe klientit. Pritët këtë ullje qmimeve? Ja, një herë për një herë. Një herë për një herë dhëtë jetë e tilë si të. Nuk kemë kur gjallë, tash
pak. Adin, po mendojmë që nështë avitin a shumë diçka pak ma... Shpesojmë ashtë. Po, së di, dësaj që... A më ndonë që kjo energjia, le themi, mungesa energjisë dhe pas e ftohti që në vinë dimrit, ndoshta do t'i bëj njerëzi që të mendojnë ta vendosin izolimi pavarësisht shtrenësis, apo dëmbes ashtu si që është? O, valaj, nuk pëdis që... Në bas të mendimeve të asaj të punës që e ke porosë, të përdishmërisë. Po, s'pëdi, adin ka shumë aspekte që mundëm i përshikë, a u këtan, njerët, edhe pse kanë dëshirat ndryshme, e së një arrinë është diçka që përshuhme edhe në jetën e përdithshme, në shemë në botë shtrejtime, në botë pogavë që janë aktuale në Kosovë. Po, në është antarmen, mundë me botë zgjede, adin zgjede ndryshme, ose se edhe kja puna jënë mundët mu botë dyri mesi punës, a u këten. Shtresin e forë, dyten, edhe më në përfundan, tani mundët edhe shamon mas një viti ose mas një mujë.